Stacioni jonë kulturor kësa javë është fokusuar në qytetin e Krujës, pikërisht të kultura populore e artizanëve shqiptarë të cilët kanë arritur të mbajnë të gjallë këtë traditë deri në ditët e sotme. Disa prej zanateve të hershme, siç janë ato punimeve të bakrit dhe qilimave, janë drejt zhdukjes. Ne kemi qenë në punishtet e tyre për të parë nga afër se si zhvillohet kjo traditë e bukur e kulturës tonë tradicionale shqiptare. Ne jemi në një punishte ku bëhen punime artizanale prej bakrit dhe në krah kam një prej artizanëve të këtij qyteti që është Kastriot Demerxhiut. Unë të përshëndes dhe të falenderoj që na mirëpritë në punishte. Faleminderit për jush. Ju e keni filluar këtë punë që 11 vjeç. Unë e filloj që 11 vjeç, në vitin 90. Si lindi si pasion? Ky prindi ka pas punuar në artistikën e Krujës. Dhe artistë tu pa prindit, dhe me thonë, ne ka dhuru, po të thuish babaj, dhe kemi fillu me këtë punë. Me këtë zanat, ne ushemi. Të jep knajsi si punë? Pa tjetër, kjo është shumë e knajsishme, po është zanat shumë i vështirë për qenë. Dhe materiali i parë, baza e parë bakri, ne importem. Nuk ka më rubrik. Nuk ka rubrik ma në kohën, kjo është importim. Dhe është shumë i shtrenjtë. Sa ka ndikuar dhe pandemia në këto kohë, në këto punime artizanale, veç knajsis që merë si punime, ju me këto mbani dhe frymën? Pa tjetër, pandemia ka ndikuar shumë për punën tonë, për gjithë artizanatin tonë, dhe më thëmë pa tjetër se ka ndikuar jashtë masë shumë. Përveç punimi që është pjesa e parë, shumë element i bukur është dhe zbukurime. Ajo shia. Sa e keni ruajtur traditën? Sepse është shumë rëndësishme të mos e deformojmë, të ruajmë elementet e rënjëve të këtij zanati. Ne me traditën e kemi ruajtur, të fillu nga punimet e që kam pas bërë prindit tonë në artistike dhe kemi vazhdu këtë traditë. Se turisti e donë si shka qenë, më thonë, ne kemi ruajtur traditën e parve tonë. Të fillu kësë bukurimi, e ne përdyrim vazhdojnë. Si pra janë dhe funksionale, janë vëdëm zbukuruse. Por nuk ka, si jene e bakrit nuk ka. Nga duar tuaja, furnizohet e gjithë Shqipëria më punit të bakrit? Po Shqipëria dhe tregu jashtë, po të është hujtë. Po punojnë, po këzën anarkia ka si punojnë në Shqipëri. Po këta punimet tona... Zbukuruese. Punimet tona të dekorative, gjënëre, tabaka, gjezve, këta vetëm mund një punojnë. Dali nga duar tuaja? Të gjitha, s'bo të lafë në Shqipëni. Ku qëndron sekreti? Me gjithë sekretet zakonisht zanatçit nuk ti tregojnë lehtë. Po sekreti nuk ka, do të thonë zanati nuk ka sekret, zanati do të takesh me pasion, me dashuri, do të me morë zanat. Nuk është zanati nuk është me dhënë me zër. Zanati do ta kesh, do ta vjedhësh. Pas viteve 90 pati një zbehje, ndërsa tashmë thuaj se që ka në tretje fare ky zanat. Shumë i vështirë është, dukesh dukur dhe na vjen shumë keq, po kur hyre në këtë fush, që ishte shumë i vogël, ishte 11 vjeç, e patet vështirë dilje më. Edhe s'do ta tërhoqe, çfarë tërhoqe më shumë fillesa? Kur ishim në fëmijë, ishim korreshtar, u dukte i vështirë prap duke pa. E ne kishim qefën e ne prap u stepshim, po. Kishte dhe pas siguri. U futa tu e pa prindin, tu e pa, domethënë ja vjedha, jo se ma ai kishte që e prindin me madhuru, po prapë unë e kishim me knajsi, për ne thashë duhet vjedhur zanati. Dhe jemi knajsh, për momentin. Babai ron apo? Po, po. Është i knajshur që të ka trashëguar këtë? Po, besoj se po, duhet jetë i knajsh pa tjetër. Nuk ma shpre, po prapë, besoj se është shqipej. Është i knajshur me realizimet e tua? Ka të bën kritika? Po, normal se kritika mund të bëjë, po prapë është i knajsh. Dhe më thënë të ndimon për që ndruar besnik dhe traditës hershme. Zakonisht taj, dhe më thënë, vetëm kur vjen, se tani e zërë është në mosh, nuk punon, pa e thjesht të tregon, dhe më thënë, se si si është është, po prapë është i knajsh, se i shetë, dhe më thënë, zërë është, po të thush, jakin e mijeve, jakin i kalu, në i qik prindit. Jakin të i kaluar, jakin i të i kaluar, paske dalë zënës më mirë se mësuese. Kemi. Ju në këtë punishte, të gjitha proceset i bëni vetë apo jo? Vetë i bëgoj.
Ta shofim dhe ta konkretizojmë, pikërisht edhe realizimin e një xhezve të bëjmë? Do të bëjmë një xhezve. Okej. Do të bëjmë një xhezve. E shohim me kënaqësi. Tashmë jemi në procesin e nisjes së realizimit të xhezve. Kjo është një xhezve. Kjo është një flet bakë. Po. Një rëmblare. Mhm. Shkojmë të torno. Torno dhe me këtë mbrojtësën. Po. Se vendosim për mos më dëmtu në trup. Pas ka punë, me thënë të drejtën. Në, është një vështirë. Shumë vështirë. Kjo është gjizve. Kjo është gjizve që e bërë formën. Nuk të mori shumë minuta, 3 minuta pëm dherë tani. kemi vën kronometrin. Kjo është forma. Kjo është forma. Do ta marrim tani dhe i bëjmë dizajnin. Është pjesa estetike tani. Kjo besoj është më edhe më kënaqësi për ti për bukur, për ta dizenjuar. Motivet që përdoren këtu janë motive të plashta, motive ilire. Po ti është të vjetra. Turistat vinë shikojnë. Vinë në punishte këtë. Kanë dëshirë. Kanë shumë dëshirë. Madje kanë dëshirë ta marrin pikërisht pasi e ke punuar. Pasi të kem punuar dhe e marrin. Aty e kanë kënaqësi më të madhe se ata blejnë dyqan, ë? Shumë nga Amerika, nga Izraeli. Aha. Italia ka shumë turistë. Po tani për kohës pandemisë janë reduktuar. Mbaroi dhe dizajnin. Shumë bukur. Tani kemi procesin. Fillim kallaisjen. Kallaisjen. Se këto bëhen për dërim. Kemi montimin, do të bëjmë montimin top në torno, do i vëjmë fundin. Tani do t'i vëjmë bishtin. Ja, dhe bishtin. Tani rëshetimi bëhet, kjo është një disk pri rrece. Aha. Dhe kemi edhe pastën. Me past. Me past. Do të shkojmë procesin. Po. Shkëlqim maksimal. Një bish druri, se punohet në torno. Dhe këto e përlej vetë. Mm-hmm. Edhe ato e bëm vetë, pisën vet, e drurë. Vetë, normal. Dhe... Kjo gjezja, takë zoni. Kjo është një gjezve, tashmë gjezja është gati për të pjekë kafe. Tani e keni gati për pjekë kafe. 15 minuta të mori kjo gjë. Normal. Sa ka e qikë... Ama, i kishe me bërë maksimumin, besoj? Maksimumin, ma... Maksimumin, më paktën, mos më ngut, të më thonë e buta, më 20 minuta i do. 20 të plota. Ju e bët për 15 minuta, thit një rekord të shkurtër për ne. Të falenderoj dhe ishte shumë kënaqësi që na mirëprite në punishtën tuaj. Faleminderit. Dhe këtu jemi në pazarin e Krujës dhe vëmre që është i zbrazët, mungojnë pak dalë ndyshe që janë turistët, vëndas dhe të huaj, të gënë si më të rralla. Ka ndiku pandemija, pa tjetër. Ka ullë ndjeshëm. Ka ullë shumë, jë ndjeshëm për shumë. Për turizmi njërë, jashtë mase. Duket shumë i zbrazët pazarin. Na ka dërmu. Të lëmë një anën e erët, të hymë të shkëlqimi. Këtu kemi një
një larmi produktesh që dalin nga duart tuaja. Mund t'na shpjegosh pak? Kjo është një tabaka me gota pije. Pije. Tabakaja, gota dhe vazo. Dhe vazo të cilët janë për pije të ëmbla. Pije të ëmbla. Tu kemi një komplet kafeje me dy filxhër, edhe një dhe xhezve, edhe tabaka. Edhe tabakaja. Po. Në form rrumllake. Mhm, se janë forma të ndryshme. Dhe kemi edhe form vezake. Po, që është tabakaja. Kjo tabakaja, kjo është e punuar komplet me dorë. Pse kemi edhe një komplet vere. Kjo është komplet vere. Kjo është komplet vere. Shumë interesant. Me dy gota, një tabaka më të madhe. Mhm. Mos e kemi edhe vazo për zbukurime. Një vazo me dy vesh. Janë pak a shumë modele të vjetra. Të vjetra janë komplet, por janë të realizuar me tani. Në kohë të tanishme. Një dizajn i vjetër, po tani janë realizuar. Dhe kjo është një vazo me bisht. Mhm. Shumë e bukur. Kjo tipike me pëlule dhe kjo një formë vazo zbukuruese. Do ndalosha te mangalli. Ky është ai mangalli që më thesh më i bukur që ka dalë nga duart tuaja? To sekreti kret, kjo mangalli. Është një mangall. Kjo është kapaku, kjo është Kjo mbushet me prush. Mhm. Ngraht. Mbushet me prush dhe pjesa mbajtëse zbukuruese. Dhe kapaku dhe i çohet mikut kur apo serd miku përpara, domethënë në Aha. Këto me pritë, për shembull, se s'ka pas sobe, jo, i çohet mangalli përpara për më ngroh. Sa të ka marrë kohë? Ky ka shumë, ky pak 6 muaj punë. I don të mira. I don të mira, se nuk u puna, por ka shumë dizajne, ka shumë volumi. Mm-hmm. Kjo është gjëja më rrallë që i bërë. Dhe këtë the nuk e shet? Nuk e shet. E ke vetëm për ekspozim, për treguar. Për treguar. Pesgjaja. Mjaft të njohur dhe e famshme në Kruj. Tashmë, edhe ky zanat është drejt zhdukjes. Jemi pikërisht në punishten e Dëshira Majës, e cila prej 42 vitesh ushtron këtë zanat, të cilin e ka me mjaft pasion. Por miraku më i madh i saj mbetet trashëgimi ndër breza. Dëshira, prej që 15 vjeç? Që 15 vjeçës. Ju e keni ushtruar zanatin e thurjes së qilimave. Po. E doje si punë që në fillim? Po, atëherë nuk e kuptoshin, po tani e doja, më thanë. Kur fillova të e kuptua se sa e vlefshme është, a kisha shumë qejf. Ishte e vështirë? 3 muaj të para vujte i çik. Të dhimbnin krahët? Ja. Kisha sikletin ke syt i çik, se syt. Se ishin me modelet shumë të njëjta. Po mrapa jo. E ka patur më përpara mamaja juaj si zanat? E ka pas mamaja. Mamaja nuk punoje atje, e lava atë, e ma mori tezja. Tezja më ka mësu komplet. Tezja. Ti e duke jam mësuar dikujt? Jo. S'ka dëshirë? Nuk pranë në asiri. I e kam lut edhe pa lek. Ajde, mund. Ta mësoj jo, nuk e pranë. Të vjen ke që është një zanat në zhdukje dhe është një traditë e bukur, le të themi? Po, të vjen ke se zanati është zanat. Sa dë që kënë ke fësënërit, po zanati nuk të le pa bukë. Me më qëmë, ka të qëtë, puna dorës vjetë ju në blera. Tashmë, mërë para ka qënë traditë dhe si gjadja në kruj. Pa, si gjadje, velete. Është zhdukur? Si gjadje komplet. Këtu i hemë, në kruj është. Arsyja? Arsyja, tregu i hemë. Leku, fuqia punëtore që spatëm. Edhe shtregu që nuk ishte më të fillim shqitja. Se nuk e kishin marrë vesh për para, kupta. Edhe ju jeni ndorë të pak të të themi që thurë një qilima? Po, jemi një 2-3 veta. 2-3 veta. Kadem, jo më shumë. Ja, 2-3 veta pazar, se ne për shpia mund punoj me jetu, ne i bin neve. Jemi duke thurë një qilim, pa. Sa i vjetër është si motiv? Ky motiv është pi 200 vjeçar. Motivi. Motivi. Motivi është dyshe. Fjallën për... Këto janë të kohës osmane. Për realizimin e qilimave, i referohesh, le të themi, motiveve të vjetra, kërkohen shumë. Shumë. Kthimi edhe një herë në kohë. Kohë.
në kohë edhe modele tradicionale, nuk duhen modele moderne. Në këtë periudhë pandemie, sa ka ndikuar në zanatin tuaj? Në zanatin tuaj na ka shkatërruar shumë. Se janë shumë të shqetësuar njerëzit, a për bukë, a për luks. Sa qëllima ke realizuar, ke shitur dhe ke realizuar me porosi? Vetëm me porosi. Në një vit, të shumë them se se kam idejnë, po kam realizu. Ke realizu disa? Kam bo 20-30 copë. I ke por 20-30 copë? Po jo, me bo si kur punohet. Se unë kam bo modelet vështira. E kuptaj. Ja, ka bo me imrin. Kam një qëllim aty që e ka bo, e pa me imrin, i përqiu deja dhe bori dhere. Që ma me ndër krimet të jetë bukra? Që ma me ndër? Ma i me ndër... Filesa? Filesa, kur kam ha biznesin të. Atëherë e knaqur shumë? Jem shumë e knaqur. Atëherë... Tu duk vetja? Cikur, ka arzë gjem pëndur të mija. E kishe me shumë kërë? Shumë pasjant, shumë pasjant. Kur kam ha biznesin të. Po vështërësia ku që ndër? Vështërësia ma... Tu punu natë e ditë. Ku të them natë e ditë që kam arritë. Sa orë në ditë punane? 15 orë, 20 orë. Për të realizuar qëllim? Fale, në shkësha më shpi. A e besë flisha dhe këtu nga ajo që kërkojshin. Dëshira. Dëshira dhe kërkojshin. Ku që ndronë sekreti një qëllime? Të materiali? Ja, sekreti është përgjësi. Tu t'i foq finja. Sekreti ma e madhe është ke finja. 20 finja, 90 paqë. Po bërë një gabim? Po e bërë një gabim, direkt dhe të shkepë. E gjithë? Jo, e gjithë. Ajë sa ke qepë se e ta kap syu, për shemë me lëvis kjo me këte, për shemë. Ja, kjo e zarë, ta kap syu. Ose du ta shkapsh. Po fjet, është vështirë që ndenë materiali filestar, bazik? Ja, ja, nuk... Material leshi është, o? Leshi, nuk është problem, ati e mojmë në fabrikën e Vlorës, ati është që ku ka qenë në komunizmit, është vazhdan hala. Dhe sot. Nuk është problem. Me këto sfurke bëni gjithë shka? Vëtëm me këta, me gjithëpërën që ofse ka nej një, që do t'i kalosh nga këtu, deri këtu, për shema, që kalon njëja, po jo, jo, jo. Materiali gjindët edhe pambuku, merë në firë, përste gjë, janë gjëra tradicionale të Shqipërisë. Nuk janë asë gjë eksporti. Sa kote do një qëllimit? Për 1.4, normalisht do 7 ditë, kurse këj model do 12 ditë. 14 ditë, për metë të katër. Sa, për sa ku do mbyllësh qitë këtë? Po da, për zotë, një mujë gjësë, dy mujë, e këj model. Se ka model në më të thjeshta. Këj është model shumë i vështirë. Shtu, shumë, më i vështirë që kam qepë dhejmë sotë. Ku shkërkon më shumë, të huajt apo shqiptarët qilimat? Edhe shqiptarët që shkën një shtetit, sidomos që shkën për dhurata, marin shumë i qenë qëllima. Qilima? Po, sepse janë praktik, përdojnë dy anë, janë punim dopje, edhe janë më të mira, qëllimi. E ke kësirë dhe në modernitet? Jo, dhe që kërkohet. Ja steku një akve e kam bërë, i ke që dhe gjithë atje. Qantat e shpinës? Qantat e shpinës, i bëj. Që kuleta bëj, qas bëj. Përse e përket kombinimit ngjyrave, më duken shumë motivet bukra, i referohesh besoj motivet hershme të cilët t'japin dorë. Pa, në... Se sekreti besoj qëllimit aty që ndronë. Ja, në kohën e komunizmit, atëherë kemi pas përdoj shumë ngjyra. Po tani, thot, e du me 3 ngjyra. Kaq? Ose thot, e du me 10 ngjyra. Dhe do t'i kombinojsh ve ngjyra, sepse dhe ngjyra një qëllim bëhet, bëhet, sepse një ngjyru besh, një ngjyru jeshile, një ngjyru blu, një ngjyru e bar, një zez, një vishnje e hapër, një vishnje erët, një që ka, një jeshile bëjprasi, i thonane, ka jeshile ushtara, ka jeshile bëjprasi, janë shumë ngjyra. Që kombinohet? Që kombinohet, dhe janë ngjyrat forta, si është bluja erët, bluja fort, të janë ngjyrat të buta, natyrale. Të gjitha këto që janë këtu janë krimet tuaja? Kret janë punimet e mi. Qojemi në këmë, t'i shofim pak nga atë. Kjo është qëllimi final, aji që është aty në të... Po, ka pa imrin ato, Bako, Maja, që e ka shkrujt, ja, këte kam punur. Kjo është realizime. Sa kushton një qëllimi t'jel? Nisi qëllim si kjo, po 250 euro. E njëti model, unë e kam po edhe me ngjyra zi, kujtë bardhë. Kjo është e moderne ngjyrave. Ngjyrat që kërkojnë tani për t'ja rreduar shtëpi. Kurse, njëm qëllim që është kjo, është e vjetër. Kjo është model
Ky është qoftë pa atë etnografiko. Po, etnografik. Po. Ky është që 200 vjeçar, është modeli, jo qëllimi. Po, e kuptoj, modeli është 200 vjeçar nga pasuria e madhe që kemi ne të etnografisë shqiptare. Kjo. Ky ka dhe bazën me lesh. Po. Endje ka qenë në kohën para nënvetanëve. Para nënvetanëve kanë pasbo endjen me lesh, jo me pamuk. Dhe janë modele të vjetra. Kjo është si gjatë dhe punar kënë gjanë ka tapetit. Po që ashtu, ta jenë presian, si modelet presiane. Po kjo është qenë komplet. Kjo është e punu me komplet. Kjo është si gjatë, kështë të se bënë më? Kur e ke realizuar këto? Ka i vjetë i sa, ka një lëmvegël që e marëshim. Ta një është realizu, kjo. Ka një, me thënë drejt, një mund që e kam hek. Po nuk punoj ma. Së punon më? Jo, nuk kam. Kjo është e vështirë, pse? Kërkon imëci, ku që ndronë? Jo, është me push, kjo. është me push, aha. Dhe është me met menyja, i ashiko këtë, këtu, janë gjdo një që punohën, është menu, është për 1.4 orë, 260.000 nyshe. Pra, meraku më i madhe joti është që zhdukja e kësaj, le të themi, e kësaj traditë të vyer, apo jo. Ne do të bëjmë dhe hapim një shkollë. Nuk është puna shkolla, se shkolla hasi e ndu shkollë, është halli të të vinë pëse në zanat, jo shkollë. Zanatin mi, qa shkollë, shkollë e ka, është inginerja e tekstilit. Shkollë është aja, është zanati që ty punë. Ju mendoni që kjo punë mësohet vetëm këtu në atelierin kërjus. Me zanat, le shkolla. Ke mësu shumë veta? Ja, për para po, po tani jo. Tani s'ka dëshirë. Jo, kam 20 vjetë, desha me marë me hapë një repartë, për hëse për bëjmë, sua vitë kërkush. Dohe të hapë një repartë për të trashguar? Pa, pa. Me kisha poshë për lësë kati, pas. Nuk ka rinë të dohtë që të vinë të dikush? Nuk ka vitë, nuk planojnë. Pazari duket i zbrazët? Shumë, s'ka farë, vetëm për qëtune për ditë, mund ketë, kësho, dvogla, shqiptarë, për turizëm. Jep turizëm me bletë, po me eftilotrori. Unë të falenderoj shumë dhe realisht përgëzoj për këtë duar të arta dhe për realizimin e këtyre qëlimave kaq të mrekullueshëm. Faleminderit. Se janë një pasuri, le të themi, kombëtare të etnografisë tonë. Ja, gjatë kohës së pandemisë unë kam bërë këtë. Kam bërë ca jastek që isha në shtëpi, kohë, për qef. Dhe i bëra, ja, me ruza. Janë punime me ruaz. Po, me ruaz, i kam punu. Po, s'ka shqitje, nuk ka. Nuk është të ashtë tani, është koha, në koha. Po, shumë është e frikshme. Biznesi gati mbyllje. Të me këte jetëm. është gati mbyllje. I kanë mbyllë këtëra veta. Kanë mbyllër shumë? Janë mbyllë. Janë mbyllë, ma se së shmije me të këtu. Pa. E din vetë edhe mbyllë janë. Të falenderoj shumë. Prafështëm. është shumë knasi që të takova sërish. Edhe unë falenderit. Kaldrëmët e këtij pazari janë më të zbrazta se kur, ndikuar nga pandemia. Të pakt janë turistët e huaj. Vendasit janë frekuentuesit kryesor prej një viti, por nga ana tjetër ka patur dhe mbyllje të dyqaneve, pasi janë drejt falimentimit.